Bishek të Gjevair të Shqipëris, por edhe të krejt trashgjimis kulturore balkanike dhe madje botrore, dhe pastaj lexon shifrat e buxhetit qeverisë për Beratin, nuk ka si të mos ndihesh keq si qytetar, si patriot, si njeri. Por edhe kupton plotësisht në çfarë duar shkarën Shqipëria. Shiheni se si e kanë lënë tërësisht vetëm qytetin dhe bashkin për ballë një bare kombëtare dhe europiane. Barën e ruajtjes së këtij Gjevairi që quhet Berat. Këtu, në këtë mrekulli të Zotit dhe të njerëzit, Berati shtrihet përmes varfërisë, papunësisë, braktisjes sociale dhe pamundësive të njerëzve të tij për të jetuar të mirëqenë, ashtu si që takon në këtë Gjevahir, në këtë Gjevahir i cili ka nevojë të dalë ndritë, ka nevojë të pastrohet nga plurat e indiferencës të shtetit, ka nevojë të zhvillohet në gjurmët e traditës më të mirë të vendeve të ngjashme në Ballkan e në Europë. E në këtë aspekt, puna e bashkisë Beratit ka qenë heroike, por tërësisht e pamjaftueshme për ta përballuar e vetme barrën e jashtëzakonshme të ngringritjes së këtij qyteti dhe të daljes ti në dritë. Shikojeni lumin. Lumi i Beratit është një pasuri, por është një pasuri e lënë tërësisht në mëshirë të fatit. Është një pasuri e braktisur, e cila nga një burim mirëqenieje është kthyer shpesh në një burim problemesh dhe fatkeqësish, duke dalë shpesh herë nga shtrati dhe duke dëmtuar prona, duke dëmtuar ekonominë familjare apo dhe ekonominë e qytetit. Ndërkohë që ky lum me një projekt të mbështetur në një vizion të integruar të zhvillimit të qytetit dhe të gjithë të qarku, mund dhe do të kthehet në një nga burimet më të rëndësishme të tërheqjes së vizitorëve dhe turistëve dhe njëkohësisht të rritjes ekonomike të qytetit Beratit dhe të gjithë qarkut Beratit. Berati nuk është thjesht dhe vetëm qyteti. Berati është edhe arti. Arti që ndrynë brënda prej të shkuarës, i cili ka mbetur aty i mbyllur në një muze mesjetar tërsisht të lënë pasdore, ndërko që nxjerrja në dritë e gjithë pasurisë artistike të këti vëndi, të krejt këti kombi, që e ka zanafillën këtu në këtë qytet, do t'i jep të një tjetër përmas të jashtëzakonshme atraksioni për turizmin dhe njëkohësisht rritje për ekonominë e qytetit. E gjithë kjo pasuri që shpërshkon duke humbur për shkak të mungesës së vëmendjes, për shkak të mungesës ndjeshmërisë, për shkak të shurdhërisë dhe të veprisë së një pushteti të vjedhur për të vjedhur Shqipërinë dhe jo të një pushteti të zgjedhur për të nxjerrë dritë Shqipërinë. Mjafton të ngjitesh në kalan e Beratit, në atë kalan që duhet ishte një platformë zhvillimi ekonomik, që duhet ishte një nga burimet më të fuqishme të rritjes ekonomike të qytetit, që duhet prodhonte punë, që duhet prodhonte mirëqenie për shumë e shumë familje beratase dhe të kuptosh se në çduar ka rënë Shqipëria. Jo kryeministri i vendit që brev sa në i fshatën e tjetër e thot 300 metra rrugë këtu, 400 metra rrugë atje, një qezëm këtu mbrapa, një kthes aty përpara, ky nuk është kryeministër. Ky nuk është kryeministër. Ky është
thjesht dhe vetëm një drejtor komunale të cilin ne kur nuk do t'a emëronim bashkinë e Tiranës dhe jam i sigurt që dhe Fadili nuk do t'ja beson dhe komunalin e Beratit. Kamionet e lumit Osumit. Po përveç se një bukurinë natyrore e prekur nga shumë pak njerës, ato kamione sot për sot nuk janë asgjë tjetër, ndërkohë që mund t'jenë dhe do t'jenë nesër një tjetër burim mirëqenie, një tjetër burim zhvillimi, një tjetër burim i transformimit të gjithë vizionit për turizmin nga një vizion i ngurt, nga një vizion i cungët, nga një vizion i ngrirë që numëron për turist çdo pasager që hyn e del në Shqipëri në një vizion tërësisht të ndryshëm që do t'i japë Shqipërisë mundësin të zhvillohet në një mënyrë tërësisht tjetër dhe Beratit mundësin të ringrihet ekonomikisht duke vënë në shfrytëzim këto pasuritë mëdha natyrore dhe kulturore që sot vazhdojnë flenë në plurin e braktisjes së qeverisë. Ne jemi vetëm një rrugë, sepse rruga tjetër është rruga qore e kusarizë dhe matrapazdëkut, është rruga qore e shpenzimeve maramëndse të parave të shqiptarve për interesa politike, për interesa elektorale, për interesa korruptive, e në fundit, për shkak të një vizioni tërësisht të cungët dhe të një padije ulëritse që karakterizon qeverisjen e vendit dhe që është shëmbulltyra e pushtetit vjedhur për të vjedhur Shqipërinë, e pushtetit që vrau për të vazhduar të vjedhë. Në rrugën e tyre, ata i bashkon kusaria që futi në një shtrat sa liu në ilirin. Ne në bashkon në rrugën tënë tonë qytetaria që në ka sjetë këtu, ju, mua, Fadili. Ne jemi vetë një rrugë që askush, asnjë shqiptar që është në rregull me ligjin të mos i friket qeverisë për shkak të mendimeve të tij, të sjelljeve të tij, të zgjedhjeve të tij. Në 8 maj është mundësia që secili të marrë hakun që i takon duke i thënë Saliut dhe Ilirit kur më. Është dita e një aliancë të madhe para kutive votimit. Dhe vetëm një rrugë është një aliancë e madhe për të ardhmen me çdo njeri dhe familje zakonshme, kudo qoftë, në Berat e në gjithë vendin. E vetëm një rrugë për t'i bërë realitet të gjitha këto kërkesa elementare njerëzore të mohuara në mes të Europës për shumicën e shqiptarëve.